Qyteti i Mariupolit në Ukrainë është mbërthyer nga kaosi. Pak moment më parë, Rusia ka bombarduar një spital për fëmijë në qytetin jugor. Këshilli i qytetit përmes një reagimi në Facebook tha se janë hedhur disa bomba dhe shkatrimi është kolosal. Reparti i maternitetit në qendër të qytetit, reparti i fëmijëve dhe reparti i terapisë në spital u shkatruan nga sulmi ajror rus, tha kreu i administratës ushtarake rajonale Pavlo Kirilenko. Lidhur me shpërthimin reagoi edhe presidenti Volodimir Zelensky. Ai publikoi një video dhe tha se fëmijët janë varrosur nën rënoja nga sulmi në maternitet. Mariupol, goditja e drejtë për drejtë trupave ruse në maternitet. Njerëzit, fëmijët janë nën rënoja. Mizori, edhe sa kohë do të jetë bota një bashkpunëtor që injoron terrorin. Mbylleni qellin tani, ndaloni vrasjet. Ju keni fuqi, por ju duket se po humni njerëzimin, tha ai. Sipas autoriteteve, nga sulmi kanë mbetur të plagosur 17 persona, kryesisht staf mjekësor. Ndërkohë ministri i jashtëm i Ukrainës i ka kërkuar bashkësisë ndërkombëtare që të ndërhyjë dhe të vinë në ndihmë rreth 400.000 njerëzve aktualisht rrethuar nga forcat ruse në juglindje të Mariupolit. Dimitro Kuleba akuzoi Rusinë se mban peng qytetarët në qytetin Port dhe i bëri thirrje perëndimit të detyrojë Rusinë të ndalojë luftën e saj barbare kundër civilëve dhe foshnjave. Rusia vazhdon të mbajë peng mbi 400.000 njerëz në Mariupol, bllokon ndihmën humanitare dhe evakuimin. Vazhdojnë bombardimet pa dallim. Pothuajse 3000 foshnjave të porsalindura u mungojnë ilaçet dhe ushqimi. Unë i bëj thirrje botës të veprojë, shtoi ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.